Jahmi Ryka fitoi tash të kryetrin derbin e shqiptarve në Zvicër kundër Armando Sadikut, pavarësisht se ishte këtu i fundit që gjeti rjetën në sfidën Zürich-Luzern të vlefshme për javën e 31 të kampionatit. Në stadiumin Leci Grund, miqt fituan 2-1 duke u ngjitur në vend të tretë në renditjen e përgjithshme me 28 pikë, 6 më shumë se Zürichu i vendit të 6. U duk një ndeshje lehtë për të zotët e shtëpisë të cilët zhbllokuan rezultatin që në minutën e 12 me Armando Sadikun. Për sulmuesin shqiptar, ky ishte goli i dytë në kampionat që kur erdhi te Zürichu në merkaton e janarit nga Lugano. Provendasi nuk arritën të administronin avantazhin duke psuar në pjesën e dytë të takimit 2 gola. Fillimisht Vis barazoi shifrat në minutën e 52, ndërsa në minutën e 68 Winter pasi krosimit të Jahmir Hykës nga Emajta shënoi golin e fitores. Ndërkohë vazhdon performanca e mirë e Hamdi Salihit në kampionatin izraelit duke gjetur përsëri rjetën. Në takimin e vlefshëm për zonën play-out, Hapoel Akre, Hapoel Haifa, Salih ishte shënuesi i golit vetëm për vendasit në minutën e 39 të takimit. Shkodrani u shfa gjatë gjithë kohës i rrezikshëm për para portës kundërshtare, por pa arritur të konkludonte si duhet. Për sulmuesin e kombëtares shqiptare, ky ishte goli i katërt me fanellën e Hapoel Akre.